Lajmi i publikuar nga televizioni Uskana se drejtori i ndërmarrjes publike komunale Zgostivar ka marrë pak mujore nga 150.000 denar në muaj, të cilën ai e pranon dhe vetë se janë paguar orë shtesë në prononcimin për televizioni Uskana, duke mos thënë fillimisht se është bërë ndonjë gabim në përllogaritje, por duke parë reagimet e shumta të qytetarëve të Gostivarit, ai ndryshon qëndrimin duke dhënë një sqarim nëpërmes profilit të tij në Facebook. Në sqarimin e plotë të drejtorit të ndërmarrjes publike komunale Zgostivar Zeadin Nuredini thuhet: "Dua të jap një sqarim në lidhje me lajmin qëllim keq në lidhje me pagën time si drejtori ndërmarrjes publike komunale Zgostivar, se për shkak të një gabimi në përllogaritje të shumës, kam pranuar një pagë mujore me shumë prej 150.000 denarësh. Gabimi është identifikuar më një herë dhe kjo do të korrigjohet me kthimin e mjeteve jashtë shumës së pagës mujore sipas kontratës dhe do të kujdesem që gabimet të tilla të mos përsëriten." Këto akuza janë pjesë e një fushate të vazhdueshme nga kundërshtarët politik për të dëmtuar imazhin tim si drejtori i ri i kësaj ndërmarrje, si person që në realitet punon me përkushtim për përmirësimin e shërbimeve për qytetarët. Akuzat të këtilla shërbejnë vetëm për të larguar vëmendje nga përkushtimi dhe puna ime e vazhdueshme për shërbime më të mira për qytetin tonë. Edhe pse drejtori në sqarim pranon se është bërë gabim në përllogaritje, nga ana tjetër thot se të gjitha këto janë një fushatë me akuza për të, për të penguar punën e tij. Vlen të theksohet se vallë në qoftë se nuk do ishte publikuar lajmi nga televizioni Uskana, a do të vazhdonte drejtori të marrë rrokë nga 150.000 denar në muajt në vazhdim, si që ishte marrë për 2 muajt radhazi për muajnë korrik dhe gusht, e duke u arsituar se për fat të keq në të 2 muajt është përllogaritur gabim me pagën e drejtorit e jo me të punëtorve.